duhet ta din të gjithë dhe të ndihemi krenar. Se lufta jonë e drejtë dhe vendosmëria e ushtarëve të ushtrisë shqiptare të Preshevës, Medveç dhe Bjanovsit dhe për krasve të saj. Ja bëri me dije edhe këshillit të sigurimit të OKB-s dhe tërë mekanizmave relevant ndërkombëtar. Se edhe kjo tokë shqiptare kërkon zgjidhje të drejtë dhe të përhershme. Dhe se pas zgjidhjen e këtij problemi nuk ka paqe dhe stabilitet në Ballkan.